Punimet për rikonceptimin e sheshit të skelës vijojnë të zvariten. Për ditët e ra në këtë zonë nuk të shesyri asnjë punëtor të firmës e cila ka fituar tenderin. Projekti në fakt i cili përpos problemeve në përmbajtje dhe faturë financiare jo shumë të qartë, tashmë prezantone dhe zbatueshmëri jo cilësore dhe jashtë afateve. Qytetarët vlonjatë cilët çdo ditë janë të detyruar të kalojnë në sheshin e skelës, në zonën pranë shatërvaneve që dikur kalonin ndonjë orë të lirë pas diteve, shprehen difident për sa i përket përfundimit të tyre në afat. Qytetarët akuzojnë Bashkinë e Vlorës për harxhimin e kohë të taksave të tyre, cilësinë e punimeve dhe shprehin mosbesim në përfundimin e tyre në kohë. Do kohë rrugët, pjesë të komat, dhe dy shatërvane që ishin aty, ata dy shatërvane u prishën. Tash nuk e di çfarë mund të bëj çaj, se u të ketë një paprojekt, por që një për një herë nuk mos pëlqen. Një për një herë. Po që vjetoj duhet të jenë gati. Na që nuk do bëna atë çelësi. Shumë keq. Ne duam rrugën të jetë siç ka qenë më parë. Është shumë kaos sepse s'ka parkim, s'ka asnjë lloj gjë. Shikojmë vetëm zhavor, vetëm tulla, vetëm premtime dhe asgjë tjetër. Vetëm një kaos na kanë shkaktuar për Vlorën. Ritmi duhet të jetë më i lartë, cilësia e punimeve. Ritmi i punës. Do të kishte më tepër punëtor, se sa po punoj sot. Do të kishte më tepër punëtor. Do të vazhdonte puna me ritëm më të lartë. Nuk besoj se ka shumë gjurë të gjelë për Vlora, ka më shumë gri, në një kohë që duhet të ishte ndryshe, por të urojmë që të mbarojnë, sepse e meriton të bëhet një spektakl fantastik. Të shpresojmë. Punimet në sheshin e skelës zvariten çdo ditë. E veç kaosi të krijuar në këtë zonë, prishjen e hapësirës së dikurshme të mungesës së qartësisë, se për kë nga projektet po punohet, vijojnë të zvariten. Sheshi i skelës i kthyer në një kantier të shëntuar punimesh, ku përveç grumbujve të zhavorit, ndonjë beton i hedhur tek tuk. S'ka asnjë tjetër që të tregojë formën korrekte të këtij projekti, i cili ka marrë mbi 85 milion lekë nga taksat e vlonjatëve. E për më tepër, me këtë ritëm punimet s'do të mbyllen për 100 vjetorin, duke lënë Vlorën në amulli të plotë.